Shkolla në nëndvjeqare e pes shkurti në qytetin e balshit është përfshirë nga flakët këtë të martë dhe për paso janë djegur disa banka dhe libra. Zjarë është evidentuar nga banorët e zonës dhe kanë qenë zjarë fikse që kanë bërë të mundur shuarje në flakëve duke shmangur për hapje në ambjentet e tjera të shkollës. Si pas burimeve, dyshohet se shkaki zjarit ka qenë një shkëndi elektrike.